përfacuosit politik të sërbëve të Kosovës para të, të martën deklaratën e vidovdanit me të cilën kërkuan si shtan daljen e dhunës dhe i sërbëve dhe themelimin e asociacionit të komunave me shumë i Deklarata u publikua gjatë protestave që organizua në Graçanica fër Prishtinës dhe Mitrovica e Verjut në prak të festës e vidovdanit si që quajnë sërbë ditën e shënë vitës që shënohet më 28 qëshonë në përkujtim të BTS mesjetare të Kosovës. Kryetari i Komunës së Shtrëpsës, Dalibor Borjevtiç, nga radhët e listës sërbe, duke paracitur deklaratën, tha se mojët e fundit sërbet e Kosovës po përbadan me dhunë të papartë të cilën e quajti fashiste. Kucnoj e qas, da se istina istera na videlo... Ka ardhur kohë që të zbardhe të a adhe të thuet qartë në këtë videovdan, a do të kemi osacion të komunave sërbe. Për ndryshe, ne dim se si qëfar të bëjmë. Në deklaratën e përfacuzve politikë sërbë thuet se do të lijet hapsire arsyshme dialogut dhe kompromiseve, por ukoliko se zulum nad našim narodom nastavi, nëse vazhden mizorien dhe i populli ton do të detruemi të përgjigji me gjitha tyre që në dishirojnë të keqen që ndrojnë luftën e vend të paches, ne do të bashkuar në luftën tonë të drejtë për të që ndruar në në këtë zona dhe për të mbrojt të dhe familje tona. Tensionet në Kosovë vazhdojnë të mbetet të ljarta që nga fundi muaj të kaluar, kër autoritetet në të zbatojnë rezultatin e zgjedeve të 23 prilit të bojkotuar nga partit politike sërbe. Në komunat verjore, grupe qëtare sërë përvazhdojnë të kundoshtoj vendosje në përzyra komunalit të kryetarve shqiptar. Në ndërtesat komunale, aktualisht mbetën kryetare e Leposavicit dhe Mitrovicës Severiun nga radhe televizive të vendosje, dërsa kryetare të Zveçanit dhe Zubin Potokon nga radhe të, dë të Partisë Demokratike po kryin punën në zyra alternative. Policia Kosovës ta se të hënën në mbrëmi është edhur një mjesë shpërthyjës në ndërtesin e komunës e Mitrovicës Severiut, por pa dëmën e Sun mi u dënua nga Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili bëri thirrje Serbisë që sishta me një herë të ndërpresë nxitjet për dhum para së të ketë jetë të humbur. Diplomatët përëndimor për i bëjnë Kosovës dhe Sërbis që të ullit tensionet dhe të apën rrungë bajtës e zgjithëve të rria në katër komunat në veri të Kosovës. Nga Kosova kërkohet pezullimi operacionëve policore në ndërtistët e komunave në veri dhe që katër kryetarët e komunave përkocisht i krynë dhe tyra zyrave komunale. Serbia nga Serbia në dëkash të siguroi që protestuose të ljargohen nga dërtesat e komunove një kosësh me ljargimin e policisë e Kosovës. Shefi diplomacisë evropiane, Gjozef Borel, tha sot gjatë një konferencë të përbashkët me krymnisin shqiptare di Rama se situata në veri të Kosovës kërkën ullë të tensionisht dhe zgjide. Urgjente. The are agree on this and they are... Shtetit të nëtare kanë rëndë akord për këtë urgjens dhe për humba sindurimin për balë situatës që vazhdojnë tjetë e vështirë dhe kërkon veprimet të shpejta. Krënë, Ministrë Shqiptar Edi Rama, tha thasë është i shqetsuar për tensionet aktuale mes Kosovës dhe Sërbisë, të cila si pasti e prekin të rajonin. And I very much hope that uh, the idea of the highest level conference will get traction. Unë më të bërtet shpresoj shumë se ideja një konferenci në nivele më të lartë do të të marë më bështetje dhe të t'i bëj bashku dheqte dhjua palve me ekipit e bashkimit Europian dhe shtetet të bashkuara dhe të mos flion të dalin jashtë për rritu një marveshje në të kundërtën të përbadhen pasoja që të ishte shumë e trishtuashme për të gjithë. Edhe presidentja a Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, tha gjatë një bisede telefonike me Kryeministin Kurti, se ka shtruar nevojnë urgjente për shtensionim dhe këtem në dialogu në rritësuar nga bashkimi Evropian për normalizimin e mardonive me Sërbin. Zonja von der Leyen tha se do të flas me presidentin e Sërbis, Alexander Vucic, më vonësot. Sekretari Amerikan i Shtetit, Tantori Blinken, bisedojnë brëm me Kriministrën e Kosovës, Albin Kurti dhe Prezidentin e Sërbis, Aleksandr Vucic, për të nëzitor ullën e përshkazimit të menjashtë të tensioneve në veri të Kosovës. Vend datare të bashkimit e Europian janë shprejur të gatshme për të ndërmarë masan da i Kosovës dhe Sërbis nëse nuk ka përparim për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës për zërinë Amerikës, Leonat Shehu, Prishtin.